Me që jeni shumë interesuar për politikën e jashtme, dëshiroj t'ju dëroj librin tim mbi Enver Hoxhën, mbi diktatorin ton komunist, i cili është botuar në Londër dhe ka pasur komente mjaft pozitive nga mediat atje. Është një histori e Shqipërisë gjatë luftës ftohtë, mund të themi të kohës kineze dhe asaj sovjetike. Ka mbetur ndonjë formë e Partisë Komuniste në Shqipëri? Lider të ish Partisë Komuniste? A, jo, nuk kanë një parti. Një parti të vogël, le të themi, më pak se 1% diçka e tillë. Pse pjesa më e madhe e tyre tani janë republikan? Disa janë pro-rusëve dhe shumë pak pro-komunizmit. Jo, në Shqipëri nuk ka pro-rus. Jo si në Ukrainë? Ose s'paku nuk një e mtir. Gjithmonë shqiptarët kanë qenë të orientuar nga perëndimi. Ishte vetëm një vendimi qeverisë komuniste që të qëndron të afër Moskës për rreth 50 vjetë në kohën e luftës ftohtë. Por zakonisht shqiptarët kanë qenë mbështetës të fortë të Shtetet Bashkuara. Madje edhe gjatë periudhës komuniste, kur propaganda ishte totalisht kundër SBA-s, populli nuk besoi kurrë në atë lloj propagande. Ata e deshën gjithmonë Amerikën. Ju falenderoj, ju dhuroj librin tim dhe shpresoj ta vizitoni sërish këtë vend. Do të vi me siguri dhe shpresoj në qershor. Do të lidhemi dhe sigurisht do të keni ftesën për në qershor, do të shihemi atje. Mund të shohim progresin. Faleminderit shumë, zoti Giuliani.